Pas shumë diskutime dhe komentesh duhet se viti 2019 do të rikthej shkodrën në stadiumin Loro Boriçi. Një lajm të tillë ka dhënë kryebashkia Voltana Ademi, sipas së cilës ky stadium i takon shkodrës jo vetëm futbollit, por dhe sporteve të tjera. Pretendojmë që në vitin 2019 të mund të na kthehet stadiumi Loro Boriçi, sepse i takon shkodrës e në këtë kuadër disa nga kërkesat që kanë qenë pjesë dhe janë pjesë e kërkesave që ka shumë sporti të mund të plotësohen, njëkohësisht edhe kërkesat që ka futbolli për stadiumin, sepse kuptoj që infrastruktura nuk ne amundson krejtësisht mbështetjen e plotë ashtu sikur se duam. Nga ana tjetër, kryebashkia ka shpjeguar se procedura dorëzimit të këtij impianti sportiv ka nisur tashmë dhe kanë mbetur edhe disa procedura për të kryer. Po ashtu Ademi ka bërë të ditur se ambientet e tjera të stadiumit do të vijnë në funksion të ekipeve të klubit Shumë Sportesh Vllaznia, të cilët kanë pasur probleme me palestrat e stërvitjes. Ne vazhdojmë të jemi në pritje, ka nisur procedura e dorëzimit të dokumentacionit, ajo ka ardhur në bashkinë e Shkodrës, mbetet relacioni teknik i cili të përmbyllet nga kolaudimi i domosdoshëm i punimeve të kryera, që është pjesë teknike. Dhe më pas, sigurisht bashkia Shkodër prej që të marrë në dorëzim stadiumin dhe ndërkohë ne presim që në hapësirat e tjera të destinuara për të përdorë të mund t'i vëmë në dispozicion edhe të ekipeve të tjera të klubit Shumë Sportesh Vllaznia, për shembull ekipet e ndryshme që ushtrojnë aktivitetin e tyre në, po themi, në pallatin e sportit, kanë domosdoshmëri edhe për hapësirat e tjera që janë të domosdoshme për të vënë në shfrytëzim e që stadiumi Loro Boriçi mundet me avan. Stadiumi Loro Boriçi është aset i bashkisë Shkodër, i qytetarëve të Shkodrës. Prandaj në këtë kontekst ne do të shohim me të gjithë partneritet me trajnerët, pra edhe me secilin ekip, të mund të gjejmë hapësinat e duhura duke vlerësuar të gjithë bashkë dhe duke marrë një vendimarrje për hapësinat e domosdoshme që mund të shfrytëzojmë për të gjithë sportet. Në këtë mënyrë duke se do gjende zgjidhje edhe për sportet e peshngritjes, mundjes, ciklizmit dhe sportet e tjera, të cilet prej më tepër se 3 vite shërbiten në kushte as pak komode dhe kjo do sjell edhe rritje të cilësisë sportive.